Izraeli po përballet me paralajmërime në rritje ndërkombëtare lidhur me planin për të sulmuar Rafah, një qytet në Gazën Jugore, ku janë strehuar shumica e të zhvendosurve nga Gaza Veriore dhe ajo qendrore. Sekretari i Jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar, David Cameron, tha se mbi gjysmë e popullsisë së Gazës është strehuar në zonë, ndërsa ministri i Jashtëm holandez, Anke Bruinslot, tha se mund të ketë shumë viktima civile. Arabia Saudite paralajmëroi për pasoja shumë serioze nëse Rafah sulmohej. Udhëheqësit e Hamasit deklaruan të njëjtën gjë, ndërsa paralajmëruan për katastrofë humanitare. Të dielën Ministria e Shëndetësisë, e drejtuar nga Hamasi në Gaza, tha se 112 palestinezë të tjerë ishin vrarë nga ushtria izraelite gjatë një dite më parë, duke çuar numrin e përgjithshëm të vdekjeve në më shumë se 28.100 dhe më shumë se 67.500 të plagosur. Paralajmërimet e së shtunës erdhën një ditë pasi kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu urdhëroi ushtrinë e tij të përgatitej për të evakuuar civilët nga qyteti përpara një ofensive të zgjeruar kundër Hamasit.